Mirë pres telefonatën që kam bëritur në këto qaste, i themi mëngjes. Se kam një minut në linjë. Më Të po falni, pres. po, ke të drejtë. Lidhur me temën jo, me për temën do flas, po nuk e kuptoj akoma. Albin Kurti, Kosova, mini Schengen, nuk e di se lidhje kam me zjarrin e Shqipërisë, se kuptoj. Kështu që kur ti thoni tele të gjithë ta që telefonojnë të pashën, kur ju thoni që unë i zërën e televizorit, ju thoni dhe ishin dhe godë në rakis nga tavolina. Se këpusin budale që në emision. Lidhur me temën, da, po. Eshte dhe keq menaxhimi i shtetit, polici pujore ti nuk e në këtu. Polici pujore. Po? E pare punës. Dhe e dyta, edhe këta që dalin e flasin televizor, në telefon, këto zjare që vijen, këto janë, si gjitha janë zjare të qëllimshme. Mirë shteti, dakord, shteti nuk i vjen keq për pyllin. Tani, si vjen shteti keq për pyllin, unë të marrë shkrepsen dhe ditit për flakën pyllit. Qo se Edi Ramës nuk i përqen 15 kaci, unë të marrë kasmë dhe edhe shkatroj 15 kacin tani. Që janë këto butalëqe që këputen, shteti ka pjesë e ti të fajt, po ti vetë nuk e fajt. Po të shikosh zonjë, ke ullëtuar për Greqi, po të shikosh rrugën në Shqipëri, për në KKV, dzhveshur nga Tirandë, dzhveshur. Tha hynë doganë në Greke dhe kalonë tutje, pyllë dynjaja. Pa. Pse ndodhë kjo? Pse ndodhë kjo? I këshko në Greqi, edhe prit një pemë, do malkosh ditën që ke lindur, në rase prit një pemë. Jo, me t'i vesh zjarin pyllit, një pemë të vetme të prishësh, të presësh në Greqi. Këtu pyet pritjen pa kriterë. Këtu është dhe gjë betë pa kriterë. Dhe këta, ta është të quaj të fermera, fshatarë, quaj si të duash, po unë do t'i quaj e kriminel. Pse? Edhe pse në arsyen, pse? Ti ushqimet po më jep me pesticide. Ti qumshin po ma jep gjysëm për gjysëm me ujë. Ta një po me eqë dhe oksigenin e pyjeve, po ma heqë, qëfar jeti? Kush jeti? Që e quajnë vetëm fshatarë, fermerë. Unë po t'i quaj kriminel. Për që po bënë? Pyllë jeshtë jetë. Në qo se Edi Ramës nuk i vjen keqë për pyet, anë i t'i vjet dhe t'i vjet unë flakën? Qo se Edi Ramës nuk i vjen keqë për Shqiprin, të marrë kasë mund të shkatërëj Shqiprin tërë. Qo se nuk i vjen keqë ati. Ore, pyllë jeshtë për jetën time. Êshtë për ajni që si thunë. Mos presu nga shteti. Shteti është fajtor, pse? Për mënyrë në organizimit. Tani e janë ta dy helikopterë që janë në rimond. Po mirë, gjithë dimri çfarë bëreti. Tani në Bearë gjithë t'ju bësh rimond. Këtyre e shu, policinë pyjore, pse e ke shkurtuar policinë pyjore? E ke lenë me gjithë do pyje me dy polica apo me tre polica. Pse shto numrin e policave? Është keq menaxhimi i shtetit një, 50% është keq menaxhimi i shtetit dhe 50% është faj këtyre. Që për të hapur kullota për baktin dhe një vend flakën pyllit. E qartë. E qartë, zotri, unë falenderoj shumë për mendimin që përcolle në këto momente.